Diplomati serb Zoran Milivojević ka deklaruar se presidenti francez Emmanuel Macron për herë të parë ka kërcënuar drejt për drejt Beogradin dhe Prishtinën, pa përmendur përgjegjësinë dhe obligimet e kësaj të fundit, si dhe marrëveshjet e mëparshme që nuk janë përmbushur, por ka shënjestruar pa anekse. Kujtojmë se Macron, si një nga liderët më të fuqishëm e europian, kërcënoi për herë të parë seriozisht dhe drejt për drejt Se do të shqyrtoj si shtaj i këthimin e vizave, nëse nuk filon zbatimi i marrëveshjes së orit, dhe në të njëjtën një kohë i qendroi qendrimit të tij vjetër se Bashkimi Evropian duhet së pari të reformohet para zgjerimit, por edhe se Europa duhet të funksionojë me shpejtësi të shumëfishta. Në vitin 2018 Macron ndaloi politikën e zgjerimit sepse ai donte reforma të brendshme në BE së pari. Ky qendrim është ende në fuqi sot, dhe pa dyshim skualifikon gjithë shka që u tha në bletë të Slovenisë. Se bëja duhet jetë gati të pranoj antarë të rinë në vitin 2030, u shprez Zoran Milivojevic, si pas të cilit me kërcënimin për pezullimin e vizave, Emmanuel Macron ngriti shkallën e ashpërsis dhe seriozitetit të situatës, duke i pare edhe Sërbin edhe Kosovën njësoj për gjejse dhe këngullin në planin Franco-Gjerman me zdo kusht. Një gjithë duke deri tani e sigurt, Fakti që Emmanuel Macron përmend sankcionet dhe kthimin e vizave dëshmon se perëndimi është në telashe dhe se nervozizmi është rritur për të zgjidhur sa më parë çështjen e Kosovës.